cena dhe bullizojmë të asha, t'ja thëm një qatë. Unë e cita është pëtona e qashto, për ka pi pra në verën për dora dhe po dalim e për kafe. Po dalim. Dorë për dorë, kështo. Edhe e kënë një atë kongëm, po paj quhe mun, olive, në dua shumë edhe shkën jafë. E të shkohë gjenor, pas të në ato bulizimeve, zdoj në emision që t'i po. Djekon pos. Dhe është hajt, ta vë një fjallë të mirë, ta thëmë. Djem kanë një du. Të me i të kujtim, si mu që na i sanë. Se më harro. Mirë këshën vazhdu me lajme të sportit, se ka pas më të vërtet një gjarje. Te për shumë, dja, dhe së dhe mos u flitë nën stop veç për futbolistët e kombëtarës Kosovës. E kishë njës me gazetën e njohur Spanjolle As, e cila ka shkruajtur një rubrik ekstra special veç për yllin Kosovare Don Zhegrova. Po, retire. E toni në era në vetë. Bash, definitivisht. Bash, pranverë. Është një gazetë shumë e njohur në gjithë botën, edhe pse është spanjolle, prapse prap është një ndër gazetat që shpeshherë të gjithë prandaj vetë i marrim lajmet aty dhe non-stop informohemi nga ajo gazetë, sa i përkat të paktën, sidomos ato gjëra që ndodhin në Spanjë. Zhegrova na vetë se pedim performe fantastike ka për gola, asistime, bile 7 gola, 7 asistime i ka deri çtash, mirëpo asnjëna piktynve nuk ja ka tërhek vëmendjen Asit. Kanë qenë driblimet ato që ja kanë tërhekur vëmendjen edhe ka shkruajtur për to. Pra ata e kanë quajtë kështu luan dribluesi më zbavetës në ligat e mëdha. E Don Zhegrova është një sulmues ansori djathtë kosovar i cili luan për Lille në Ligue 1 dhe është një nga sensacionet në Francë. Aftësia e tij në driblim po lë figura rrënqetëse. Ka shkruajtur As pra për Zhegrovën, duke e lavdëruar për anën e ti driblimet, edhe, them drejtë, në ka vinti, e ka talent, nuk është në shta merët, ose ka fokusë mirë, po dikush vetë është i lindun me ato dhe Zhegrova më të vërtet e ka tjeshtë talent pra driblimin. Dje po ashtu dy lojtarët e kombëtarës e Kosovës të cilët luani në ligën e Turqisë të dhëtë janë larguar. Bëhet fjalë për Arber Zenelin, i cili pra është larguar në mënyrë të një anshme nga skuadra e Adana Demirspor, pra ka qenë vetë klubi që ka tërguar se në mënyrë të një anshme pra Zeneli ka dashur që të largohet nga skuadra dhe për momentin është lojtari lirë, pasi nuk ka ardhur asnjë informacion e saj do të shkoj diku apo se çfarë do të bëhet me fatin e ti, për ndryshe a i ka nejtë vetë 6 muaj atje, nuk e di, ndoshta nuk i ka pëlqyer ose... Nuk i kalon shiet hidhur, ta mam, edhe në 13 ndeshje që i kalu me këtë skuadër, veç një asisteme ka. Dhe të thot, pa nëj statistik të mirë, ose nuk e di, nush atjesht nuk e ka gjithë vetën dhe nuk është ndire hatë. I ka bu baja qajat, qaj në shpje në Kosovë, qaj. Diku lemo. Të ndrejën. E lojtari dytë është Ibrahim Dreshevici, edhe ai pashtu është larguar nga Fati Karagümrük, mirë po ai na ka befasu tome, ka shku ligë japonisë të skuadra Machida, do të thotë Dreshevici dje tregua pra skuadra e Karagümrükut, vetë se dul me një njoftim që Dreshevici nuk do jetë më pjesë e kësaj skuadre, mirë po ai do shkoj në Japoni të Machida skuadra, e deri sa klauzola, se sa ka kushtu, sa e mbëvleret nuk i kanë tregu, kanë mbetur sekrete, do të thot, nuk e dina për sa pare ka shku Dreshevici në Japoni. Tu pas kam bune far dalaveri, ata japonez, fort. Unë këshim la shumë e sushi për veti, nësë këshim pas nevoj për fare. Qa bujnë atë në Japoni, a lujnë futbola qa? Po, lujnë futbola. A, karate. Dreshevici, karate. Ka lojtarë të mirë në fakt, ka që lujnë Japonia, ka pas, thejme atë fjallin populore, hënë e dënë, lojtarë të mirë, seriosisht kanë lujtë edhe në për top ligat evropiane. Po mërën në kampionatin botëror. Në kampionatin botëror, pa tjetër është me dërtejtë shumë të mirë. Ato shtetet, po mëndoj, Aziatike dhe Korea, Jugët e Veriut e Kina, gjitha këto kanë pas gjithë më lojtarë të mirë. Ndërkat su për ylli Kosovar meriton Koreinca, po ashtu edhe ai lojtari kombëtarës e Kosovës ka shënuar mbrëm një gol. Hajde për hajr. Ka qenë kuadrë të kupës të Turqisë, pra skuadra e saj Manisa, edhe për kundër se golin e vetën veç meritone ka ep ka hut prej Transasporit 3-1, mirë po prapë se prapë Koreinca arritë të abëj debutimin e ti. Debutimin jo, po debutimin me gol pra, se debutimin ka bo ma herët, me gol pra për herë të parë me fanilin e Manisas, që kur ka shkuar atje, kështu që një vëtë se i urojmë Koreinca shumë sukcese dhe shpesojmë të jepë sa ma shumë gola.
Ndërkat shumë shkurt, po e ciku Atletico dhe Real Madrid. Qa kam po promëre. A qa ju mështu. A vëlla breu hak morë që ka Atletico. Si pas ka rrëtë më thonë Barcelonës me Realin. Jo, jo, na shkum që rekë finojla, pëtën po... Realin tani, më këthim të shpia, tani Realin me Atletico. E fitoj Realin, do të thot, kupën e Kosovës. Kupën e Kosovës. E fitojnë, edhe këto e fitojnë. E fitojnë. Pa problem veç, pa lujt e fitojnë. Ta vëllit. Zëtë halomen të Kosova, kupën e Spani, super kupën e Spani, zëtë të realive, ca e fitoj para njohëve, o bo njohëve, e prom, ju në të lujt ashtë për Copa del Rey, që do të thot kupa e mbretit në gjuën spanjole, pra ashtë edhe një kupë tjetër që luan ati, kupa e mbretit, dhe realje nuk arriti të shkoj në qerek finale, përshkak se është mundur, është bullizuar, a i gore, pi Atletico Madrid. Jo, me të vërtit ka qenë një ndeshje fantastike, ku a regull të ka është përfundu me rezultat 2-2, sa që është dash më shku në bashkëdime, diri sa Atletico ishë në edhe dy gore atjirë duke bërë. Koka kënë është Natalia si ko që i bashkëdimet. Tepër lojë e mirë, seriosisht. Së kohës performanca e Griezmann ka qenë. Griezmann, seriosisht, a i njëri është. Më vjenë gjëna që nuk shihet pak ma shumë, në të vërtit është se disi. Në Atletico e ka atë hapsirën e vetë. Po, në Atletico e ka atë hapsirën e vetë, po në shta nëjësës po flasë mirëm. Hajde në Barcelona, edhe Barcelona pashtu nërmal që shkojnë në qerek finale. Pasi mundi Unionistas, që është në ligë të parë në fakt, asë në La Ligë nuk është, me rezultat 3-1, po më rëndësi kam fitu. Edhe Napoli i Amir Rahmanit, po ashtu ka shkuar në finale të kupës e Italis, të super kupës e Italis, duke mundur në gjusën finale Fiorentinën me rezultat të pasër si loti 3-0. Dërsa osot është ndeshja Interi me Lazion, që ta shfitu së shkën me Napoli. Haj, zotin arrujt kjo kupa Italis, që do me Napoli. Interi Napoli, interesant. Mirë, edhe të kujtonë që Rahmani po ashtu ka luajtur për 90 minuta. Apo, shqesë qërë ka këtë filë. Ka qenë standart. Era, falem dirit shumë, e këni këfil Amirin. Allo, që përblevë të ndirë. Mira, ti njëkim gjitha këto storje se me të vëtë i ka shumë edhe janë ndishit shumë interesante ku mund t'i shojmë edhe gollat e, së dëmës gollin e Griezmannit ato të rejtin.